momente emocionuese janë gjithmonë në karrierën muzikore, sepse çdo këngë, çdo projekt t'i jep emocionet e veta. Kështu që mendoj është gjithë rrugtimi i mbushur me emocion. Në fakt, projekti fundit që po xhirojmë aktualisht, janë këngë të vjetra që unë kam bërë në albumin tim të parë, duke qenë se ato u bën hite në TikTok, nëpër evente të ndryshme nga DJ të ndryshëm, vendosëm që pse jo mos t'i rikthejmë. Por erdhi momenti që bashkë me Jurgenin ne ta realizojmë. Fatmirësisht, unë kam njerëz rreth rrotullën për më tepër mamin, bashkëshorti, kunata që ndihmojnë nga pak. Edhe e kam zgjidhur në këtë mënyrë. Sfida. Tani, profesioni, çdo profesion ka sfidat e veta. Kështu që dhe konkretisht muzika ka sfidat e veta. Gjithkush pak a shumë i di, kështu që s'ia vlen sepse janë disa, por gjithsesi edhe sfidat duhen në këtë rrugëtim për të arritur sa më lart. Muzika popullore, duke qenë se është taban i shqiptarëve, do thosha në kulturën shqiptare është thelbësore. Mendoj që ka ndikuar dhe të të rinë sidomos që ata janë rritur me frymën e muzikës popullore, e duan. Unë e shoh sigurisht në ceremonitë martësore që gjithmonë preferohet muzika popullore. Dhe komentet janë na keni shtuar jetën, na ishni stresin, hallet. Kështu që me pak fjalë do kuptohen vetë çfarë ndikimi ka dhënë.